Shkolla profesionale Antoni Athanas në Saran po I kushton një rëndësi të veçantë zhvillimit të bashkëpunimeve ndërkombëtare, duke I konsideruar ato një mundësi të rëndësishme për rritjen e cilësisë së arsimit dhe për krijimin e mundësive të reja për nxënësit. Përmes këtyre nismave shkolla synon të sjellë më shumë përvoja të reja, metoda bashkëkohore dhe shkëmbim njohurish me institucione dhe partnerë jashtë vendit. Shkolla jon ka pasur edhe goxha marrëdhënie sepse ne jemi dhe në një projekt ndërkombëtar që është IBS, është një projekt Erasmus, quhet Circular Tourism dhe ne jemi partner me dhomën italiane në Leipzig, e cila ishte organizatore, me dhomën Spanjën, me dhomën e tregtare të Tiranës dhe Auledën e Vlorës. Dhe kemi pasur goxha shkëmbim eksperiencash, kemi pasur 2 mësues nga tonët që morën pjesë në Gjermani, në takimet e projektit, dhe 2 mësuese që vajten në Francë, ku në këto takime përveç eksperiencave të punës që marrin duke I shkëmbyer me njëri tjetrin, u bën edhe kontakte me shkollat profesionale të këtyre vendeve për të vazhduar projekte të tjera. Gjatë këtij viti shkollor, shkolla profesionale Antoni Athanas ka qenë pjesë e një projekti ndërkombëtar, I cili ka ofruar mundësi për bashkëpunim dhe shkëmbim eksperiencash. Përfshirja në këtë projekt ka ndihmuar nxënësit dhe stafin pedagogjik të njihen me praktika të reja, të fitojnë njohuri të ndryshme dhe të shohin modele të tjera të zhvillimit të arsimit profesional. Këto përvoja ndikojnë në përgatitjen më të mirë të rinjve dhe në përshtatjen e tyre me kërkesat e tregut të punës. Duke parë rezultatet pozitive të këtyre bashkëpunimeve, shkolla synon që edhe gjatë vitit të ardhshëm shkollor të jetë pjesë e disa projekteve të reja ndërkombëtare. Edhe dje isha në një projekt tjetër si përfaqësuese nga Shqipëria, ku bëra kontakte me disa nga shkollat partnere të Ballkanit, ishte Kroacia, Bosnjë-Hercegovina, Malizi, Italia dhe Shqipëria. Qëllimi është zgjerimi I rrjetit të bashkëpunimeve, shkëmbimi I vazhdueshëm I eksperiencave dhe krijimi I mundësive të reja për nxënësit që të zhvillojnë aftësitë profesionale dhe personale. Përmes këtyre projekteve shkolla Antoni Athanas vijon të punojë për një arsim profesional më të hapur dhe më të lidhur me zhvillimet ndërkombëtare.